Po, ne nuk po themi që ushtri rendi dhe sovraniteti, po vërtet është gjendja krejtësisht ndryshe nga ajo që e kemi trashëgu, dhe vërteta është që këto incidentet që po ndodhin tani janë incidentet të izoluara, dhe si të tila edhe po trajtohen. Pra, nuk ka vend për panik, nuk ka vend për ndonjë frikë. Qytetarët janë të lirë, qytetarët levizin, i kryen punë të tyre, madje edhe rekreacion, për shkak se situata është nën kontrol, është plotësisht e qetë, ndonë se incidente të izoluara mund të ketë, si që mund të ketë edhe në pjesë tjera të vendit, pra ato trajtohen ashtu si incidente të izoluara dhe nuk është dukuri. Nuk paralajmërojnë ndë një rëzikë më të madhë për atë pjesë vendit marë parasyshme që ka është ballafaqu veriu i Kosovës muajve të kaluar? Në gjatë, duke pas parasysh situatën që e kemi trashëgu dhe që ka, e kemi përjetu, pra, kur bondat e Radojqiqit kanë qenë ashtë të fuqishme sa kanë nëzikë edhe dhunë të madhe, pra edhe ndaj këforit, edhe ndaj gazetarëve, edhe ndaj policisë Kosovës, edhe ndaj institucionet të Kosovës, po duke pas atë situatë parasysh, institucionet e vendit, policia Kosovës, institucionet e sigurisë kanë marrë gjitha masët për të parandalu qëfar do lloj dhune që mund të vijin nga ajë drejtim. Dhe situata është krejtësisht ndryshe, tani pra nuk kemi incidentet e shkallës së tillë, por ato mund të shfaqen kohë pas kohë të izoluara, sepse ai ekip apo ai formacion i terrorizmit që kemi pa dhe identifiku, ai ekziston ende në Serbi, pra gjithë ata njerëz janë të identifikuar madje me prova të pa kontestueshme të shumta, ata vazhdojnë të jenë të lirë në Serbi, nuk ka ndonjë proces kredibil hetimor që është duke u zhvilluar ndaj tyre. Madje kemi informacione që ata kohë pas kohë edhe stërviten në bazat e ushtriseve e gjendarmerisë e policisë serbe. Gjë që na bën të jemi edhe më vigjilentë, të jemi edhe më të kujdesshëm që të mos i lëm asgjë rastit, por të jemi në krye të detyrës. A kanë mbetur të tjerë në Kosovë, këta që po i organizojmë këto incidente, apo kanë rekrutu të tjerë? Po, dëgjoj, tash grupi si i tillë është identifikuar dhe ata nuk janë Kosovë. Pra, ata janë në Serbi, sepse po të ishin Kosovë, ata do të arrestoheshin. Ne nuk kemi mundësi që të arrestojmë Serbi, për shkak se është një tjetër juridikcion atje, është një shtetë. Ska bashkëpunim për ekstradime, diqa? Po, ata nuk dojnë të bashkëpunojnë këtë drejtim, madje i fuqizojnë e i sponsorizojnë në gjithë ditë ata njerëz të cilët në një farforme nuk kanë qenë thjesht njerëz aksidentale, ata kanë qenë thjesht struktura të cilat ju kanë bindë me përpikmëri vuqicit e shtetit sërbë, ndonë se ende pra nuk kemi një përgjigje nga bashkësia ndërkombëtare, gjë që do të duhej për shkak se të gjitha argumentet, të gjitha faktet që i posedojmë edhe ne, i posedojnë edhe Bashkimi Evropian, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, miqtan, pra përfundimin e kanë aty, pra kokë e këmbë është Serbia prapa tyre. E qartë, ndërkohë, me këto incidente, po ndihet i rrezikuar kryetari i Komunës së Zveçanit, Ilir Peci, madje javën e kaluar kërkoi të ketë edhe mbrojtje të afërt të fizike, që tha se s'po hipet nga institucionet qendrore, veç pse i takon PDK-s, parti që nuk është në pushtetin qendror. Si e komentoni? Nuk qendrojnë këto pohime, nuk është mirë që këtyre pretendime të dhëmë ngjyrime politike, janë institucionet e sigurisë, pra është policia Kosovës, AKI-a, është Uleksi, është Këfori, që në vazhdimësi evaluojnë, pra, këtë qështjen e sigurisë, pra, bëjnë raporte, bëjnë vlerësime të vazhdueshme. Nuk ka mundësi, pra, që Lirpecit mos sigurohet veç pse është i PDK-s? Jo, në asnjë mënyrë. Ne nuk i trajtojmë gjërat kështu, pra,
Policia Kosovës është polici profesionale cila e trajton se cilën kërkes nga se cilit qytetar, ma dje dhe qytetar të thjesht nëse egzistojnë elementet të bazuara mi bazën e cila do duhet të mire një vendim për mbrojtjet e afërt qoftë të qytetarit, ata e bëjnë, policia e Kosovës e bëjnë, përshkak se është protokoll, është çështje e cila i nënshtruhet një vlerësimi profesional. Nuk ka të bëjë me vendime politike apo vendime siç ka pretenduar në zoti Peci, thjesht ka të bëjë me një vlerësim profesional cilin jam thellësisht i bindur që policia e Kosovës institucionet e sigurisë e analizojnë dhe e marrin vendimin ashtu siç është edhe siç do të duhej të ishte për secilin që